Ty. A mos e beso kurrë, se lojën ai nuk do ta lejë. Jo ai, po askush. Ama nuk rren, nuk rren. Jo. Atë që e ka, e ka, nuk rren. Kur të shoh që po lëndohesh, valla jo. E kallxoj vërtet. Tamam, që që mos nguci. Edhe unë e kuptoj kur është sinqert e kur nuk është. Valla, unë nuk nguci më kur e shoh që për me e keq. S'nguci. Po, e lon krejt. Nashtë. Po ky, ky s'nishi, ky s'o keq ky. Ky, virsi, s'o keq ky. Ja, ja, ky s'o keq ky, do më shku me kajnë në ndërfimi. Këtë me nale, me lojna, me këtë mo, kur po është nervoz, as po më thirrë. A si po i dhatë material, ai atë punë, e keni në shpi. Po s'i dhatë material, nuk e keni në shpi. Na vynë, me kënë me lojtë, këtë më mungucë. Na vynë, ato që shtu e të sa unë të shë. Na vynë, po, e që finale. Po, unë e marrë, po, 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 finale, po, po, që të fushë, në paterice daljes për finale, po, dada. Po, jo, më jo, finale, jo. Paterice Danja. Që Danja është për vete paterice. Vetë paterice Danja, kjo paterica i vogël. Kjo është paterica e patericës. Ditë po, paterica patericës. Danja është i paterica e humbur, që e ka lënë, që s'di se nga ka humb. Se ishte ishte i erë ke Laerti në fillim, pastaj vajti ke Rozi, pastaj erdhi ke mua, pastaj vajti ke Egli, nga Egli ke Rozi prap, edhe tani u jo, jo, ka dalë, ka dalë, pi Aldo, Aldo, Ela, Aldo, Ela, tani erdhi te unë. Danja tani s'di ça të bëj, filloi me mua të afrohet, filloi me mua ka 2 ditë, 2 ditë, 3 ditë që po do të Nuk e mbrojnë. Se unë e shoh se si bën. Opinionistët mbrojnë, veç kur e kanë Erdi në mëngjes.